Sopranoja shqiptare me famë ndërkombëtare Ermonela Jaho rikthehet në opera për të zhvilluar masterclassin 3 ditor me 22 pjesëmarrës nga Shqipëria, Parisi, Serbia, Prizreni, Verona, Prishtina, Ulqini. Pjesëmarrësit do të mësojnë mbi teknikën fizike të këndimit, të interpretimit e përgatitjes psikologjke të repertorit dhe ndërtimit të një roli. Ka pasur interesim domethënë nga akademia, nga vendet e ndryshme të Evropës. Arti i këndimit është kaq personal, sepse instrumentin e kemi në trup. Dhe janë sensacione, që se cili trup ka të sensacionet e ndryshme. Sopranoja tha se qëllimi i saj përpos përgatitjes për këndim të pjesëmarrësve, është krijimi një fryme bashkëpunuese dhe interaktive. Kjo është më tepër një bashkëpunim, sepse edhe unë mësoj jashtë mase prej tyre, pikërisht sepse kthehem studente, edhe unë i kam hequr ato momentet vështira, do me thënë ato gjërat pa qarta, ato dyshime që njeriu ka, dhe përpiqem eksperiencën time ta jap, po duke bashkëpunuar së bashku. Ermonela Jaho, që ka prekur magjinë e operës në mbar botën, u shpreh se kontributi për Shqipërinë është detyrim moral e patriotik nga ana e artistëve. Njeriu kërkon gjithmonë. T'japim eksperiencën tonë dhe është detyrim moral dhe patriot, pse jo? Sepse nëse do vendin tënd, jep eksperiencën tënde në mënyrë të pakushtëzuar. Masterclassi do të ofrohet pa pagesë dhe pjesëmarrësit që nisin nga mosha 18 deri në 40 vjeç do të pajisen me një certifikat pjesëmarrjeje. Thank you.